greșește, veste se tardă, tot două psibană de nezdou de nefericite. Înainte mai din drogul de dezvoltare, tu să ai și prietă șoită. Mășirozot, mășirozot, mășirozot. Se tie perândi mășiroz din elida și se tuita drejtoj mleb din ati de birită de șfirti de șejnë. Ta nije për herën e jetë të jetëve. Amin. Mëshirozot, mëshirozot, mëshirozot. Edhe për prejnë e të gjithë të krishteve, ortodoksë të tjetë me shpresari, me shpresin e gjallës dhe jetës e përjeqme, vetërve, patrikëve, përpërterive, priterive, jermonakve, diakonve, murgjve, murgeshave, etërve, stërejtërve, gjyshërve, stërgjyshërve, prindërve, bashkëshortëve, fëmijëve, vëllezërve dhe të afërve. Mëshirozot, mëshirozot, mëshirozot. Se ti e Perëndi, mirë dhe njëri dashur, ty ta drejtoj me lavdin atit e birit dhe shpirtit të shenjtë. Ta një e për hirë në jetë të jetëve. Amin. Dhe të na shpëtoj nga kërcënimi i tij tretë që qëndron mbi ne dhe të na mëshirojë. Lutemi edhe që Zoti Perëndia të dëgjojë zërin e lutjes sonë të mëkatarëve dhe të na mëshirojë. Profetët siç e pan, apostujt siç e predikuan, kishës siç u dorëzua, mësuesit siç e shpallën, bota siç e miratoi, hiri siç shkëlqeu, e vërteta si që u tregua, gënjeshtra si që u flakte, vesh prestar, fort të shenjtëve, patriark, kre përifterinj mësuesve, dëshmor, homologjet, mbrojtës të ortodoksis, i përjetëshëm kujtimi. Përjetëshëm qoftë kujtimi tyre, i përjetëshëm kujtimi, i përjetëshëm që të edukojmi dhe të fuqizojmi edhe prej bëmave dhe betejave të tyre deri në vdekje dhe prej mësimeve të tyre për shpresëtarinë, e duke i kërkuar që të bëhemi imitues të jetës së tyre të perëndishme deri në fund, le të denjësohemi për ato që kërkojmë me përdëllimet dhe hirën e kryepriftit të madh dhe të parë Krishtit Perëndisë tonë të vërtet, me ndërmjetimet e të përmbilavdëruarës së Zonjës sonë Hylicës dhe gjithmonë Virgjërisë Marie, të engjeve dhe të gjithë shenjtorve, të një themi së bashku simbolin e besimit. Besoj në një Perëndi, Atë Atër fuqishëm, krijues të qiellit dhe të dheut, dhe të gjithë të dukurave dhe të padukurave, dhe në një Zot Jezu Krishtin, birin e Perëndis, të vetëm lindurin, që lindi prej Atit përpara gjithë shekujve, dritë prej drite, Perëndi të vërtet, për Perëndi e të vërtet, të lindu jo të bërë, që ka të qenët një me atin, me artë të cili ku bëndë të gjitha, që për ne njerësit dhe për shpëtimin tonë, zbriti prej qejve, dhe të rupëzua prej shpirti të shejtë, dhe Virgjëresës Marinë, dhe u bëjë njëri, dhe u kryzua për ne në kohën e Pontit Pilat, dhe pësoj dhe u varosë, dhe unë gjallë të tretën ditë si mbas shkrimeve, dhe unë gjitë në qejtë, dhe e rinë në të djarë të atit, dhe të të vinë për sëri me latin, të gjukoj të gjallë të tepurit, bretëria e të cilit nuk do të ketë mbarim, dhe në shqirtin e shenjë, Zotë një të mërës, që buron prej atit, që adërojt e landërojt bashkë me atit me birin, që foli me anë e profetëve, një kishtë të shenjë katolike dhe apostolike,
O, një paksim për ndjesën e mëkateve, presë gjallën e të plekurve, dhe jetën në ashme të amshuar. Amin. Cila përëndi, të njohër popujve, edhe thash të një kuptova, ky është ndryshimi së djathës dhe të lartit, kujtova veprat e Zotit, se do të kujtoj nga fillimi punët e tua të mrekullueshme. Cila Lavdiati të Birit edhe Shpirit të Shenjt, tani e për herën e jetë jetëve, amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, dhe kohë krye Zot i Shenjt. Ai që unë gjallë për e sotë e kërështë Krishti, Perëndiu në vërtet, me ndërë mjetimit e në nësë ti të patë nuar dhe kretë papolyer, me fuqin e kryqit të çmuar dhe jetë bërës, me mbërët e fuqive qiellore të çmuar të patrup, me lutet të të nderuar profeti parendis pakëzorit juam, të apostët të shenjtë të me shkëqyre, të dëshmorët të shenjtë bukur mundus, të edhe me tano shënarë dhe prurës, të prindë të shenjtë të drejtë ju akimit të dhe anës, të dëshmorët kononit, jorë dëshmorit kononit, dhe dëshmorët së rajtës, dhe të gjithë thetërve që kujtuam, që kontribuan dhe shpallën djelën e ortodoksisë, dhe të shën Vasilit të Madhë kërë episkopit të në Qesarisë, meshën të cilit kërëve, gjithë shenjtore